And of course this would not have been possible without. Sigurisht që kjo nuk do të kishte qenë mundur pa Bashkimin Evropian, pa Komisionin. And first and foremost, e, mbi të gjitha, pa presidenten e Komisionit, was personally engaged, e cila the very ishte personalisht e angazhuar qysh prej momenteve të para të pas katastrofës së tërmetit. And somehow I must say was një farsoj, më duhet të them që ishte një lehtësim i jashtëzakonshëm për kombin shqiptar, jo vetëm për shkak të fondeve, apo jo vetëm fal fondeve të jashtëzakonshme që u mobilizuan, por për te i kësaj, për shkak e fal sinjalit mjaft të fort të respektit e të kujdesit karshi popullit shqiptar dhe Shqipëris. As I said also there, si që përmënda edhe atje, the earthquake tërmeti of November i nëntorit was devastating and ishte shkatërimtar, left us with a lot of wounds, but e në la plot plag. Happened after another earthquake. Megjithatë, erdhi pas një tërmeti tjetër, tërmetit të tetorit, i cili nuk qe fizik, por politik. And shook the e që trënditi shpirtrat, jo tokën e vendit. By the refusal to come out with pas refuzimit për të marrë vendimin për çeljen e negociatave të antarësimit me Shqipërinë. Sigurisht e kuptojmë plotësisht që ky refuzim ishte rezultat i disa that materialized in a luftrave të brendshme të Bashkimit Evropian që u materializua në debate e mos marrëveshje lidhur me ne dhe me Maqedoninë e Veriut dhe për zgjerimin si i tillë, ndërkohë që e dim shumë mirë që këto grindje të brendshme kanë të bëjnë jo vetëm me këtë, por me gjëra të tjera themelore, të cilat përkufizojnë EU and the commission mënyrën se si BE-ja dhe Komisioni funksionojnë sot. Of course it's fully legitimate to natyrisht është plotësisht legjitime and to understand të shohësh dhe të kuptosh se disa prej vendeve founders of the European Union themeluese të Bashkimit Evropian si Franca për shembull kanë frustrations and their own different opinions on shqiptimet e tyre e mendimet e tyre ndryshe në lidhje me funksionimin, mënyrën e funksionimit të Bashkimit Evropian, e po ka që është absolutisht e kuptueshme që trying to edhe pse përpiqemi për and to access this to afruar e për të bërë pjesë e kësaj shtëpie të përbashkët has the right to ata që e kanë shtëpinë ndërkohë kanë të drejtë how the house can function better a të thonë se si mund të funksionojë më mirë kjo shtëpi. May agree or disagree with the claims, but mund të bijem dakord ose jo dakord me këto kërkesa, por ky është realiteti e nuk ka arsye që të vëmë në pikë pyetje legjitimitetin e këtyre kërkesave. Is quite frustrating on our si të qoftë, një gjë është vërtet because all this being said dëshpëruese sepse becomes quite pasi janë thënë të gjitha disturbing bëhet shumë that
shqetësues. While this remain, fakti që edhe pse këto mbeten gjendje të brendshme brenda shtëpisë, kur bëhet fjalë për të dhënë arsyet, sepse the refusal happens, ndodhi pra ky refuzim. There is not such straightforwardness. Nuk ka një a lot of reasons are mënyrë të drejtë për drejtë me cilën thuhet, dhe shumë prej arsyeve fshihen pas disa përfundimeve mjaft stereotipike apo pas një mesazhi të formuluar stereotipik i cili në fakt është hyes për vendin. There is no doubt that çka nuk kupton që nuk ka dyshime se Shqipëria apo çdo vend tjetër në këtë fazë të rrugëtimit të integrimit, si të tjerë më parë, nuk janë as pak vende që nuk kanë probleme. Nuk ka asnjë dyshim që të gjitha fjalët, kyçe, organized crime like corruption, të këtyre mesazheve si krimi organizuar, korrupcioni, mangësit në administratën publike e kështu me radhë, janë real challenges and are sfida reale dhe probleme reale të cilat duhen zgjidhur. Nuk ka dyshim për këta, sepse në qoftë se këto probleme e sfida nuk do të ishin reale e serioze në këtë fazë, atëre përse do të na duhet të kërkonim çeljen e negociatave, do të kërkonim të bëheshim anëtar të Bashkimit Evropian me njëherë, to what goal the accession talks serve, e fundja, they are made, për çfarë shërbejnë negociatat për antarësim? Ato janë bërë për të ndihmuar vendet që të përmirësohen saktësisht në këto drejtime e për t'i ofruar çdo vendi një udhërrëfyes se si hap pas hapi proceset e ndërtimit të shtetit, proceset demokratike të shtet ndërtimit po ndodhin. But on the other hand, it's very clear. Nga ana tjetër, sidoqoftë, është shumë e qartë që procesi është bërë gjithnjë më tepër i vështirë, gjithnjë më tepër dëshpërues dhe i padrejtë për vendet që janë në linjë, pra që janë në radhë për t'u antarësuar. Kjo është arsyeja pse përpara çeljes negociatave Shqipëria ka bërë shumë më tepër se çdo vend tjetër i cili ka hapur më parë këto negociata. Kjo nuk vlen vetëm për Shqipërinë, kjo vlen për të gjitha vendet në radhë. Pra, në qoftë se do të shihni procesin si ka shkuar për Poloninë dhe previous front runners of the integration for others in the line. Ata që kanë qenë kandidatë më parë për integrimin, e po tash është tani ka qenë një zhbërë gjithmonë më tepër kërkues, gjithmonë më tepër i padrejtë, për shkak të gjithmonë më tepër i vështirë për shkak të kërkesave, të cilat janë bërë gjithmonë e më të detajuara e ndonjëherë edhe kufizuese. Megjithatë është në rregull. Por duhet të vi një pikë kur i vjen fundi, sepse është si një ushtrim i cili nuk ka fund. Në çdo moment kur një, dy, tri, katra apo pesë vende kanë problemet e tyre, kanë dinamikat e tyre faktike dhe duan të thonë jo, they can have the possibility to find excuses. Ato e kanë mundësinë që të gjejnë pretekste duke ju drejtuar gishtin vendeve
cilave u thonë jo, jo për shkak të vetë, vendit në vetë vete, por për shkak të problemeve që kanë ata. Ne e dim shumë mirë, e dim faktikisht, jo vetëm mbas fakteve, por gjithashtu edhe nga diskutimet që kemi zhvilluar që kanë problemet e tyre. Dhe... get longer with that. Për të mos vazhduar më gjatë me këtë, do të doja të thoja që in that e shoh Francën ndoshta si President Macron, aktori më të ndershëm në këtë debat, sepse presidenti Macron ka një qëndrim i cili është shumë i hapur është shumë i drejtë për drejtë dhe shumë brutal, do të thoja. By saying Europe as it is does not function. Ajo çfarë po thonë është që Evropa siç është nuk funksionon. Mund ta vini në pikpyetje, a mund të bini dakord ose të mos bini dakord me këtë, por është e vërteta. E thënë prej ti e prej tyre ashtu siç e shohin. And it's not like dhe nuk është playing around it and saying një mënyrë për t'i rënë vërdall. Duke thënë që ne duam shumë ta bëjmë të gjën tani, por Shqipëria nuk është gati, sepse Shqipëria ka kaq shumë probleme ende për shkak të kësaj apo të asaj gjëje, ashtu siç të tjerët në fakt preferojnë të thonë. And the good news. Lajmi i mirë për ta përmbyllur me lajm të mirë. This has është që kjo ka hapur një debat të mirë. Dhe ka sjell disa ndryshime të rëndësishme në metodikën e bisedimeve të antarësimit, që në fakt duket se janë të mira qoftë për vendet ashtu dhe për Komisionin si edhe për Unionin. E ndoshta do ta bëj procesin shumë më të qartë. Much more fair. Shumë më të drejtë. Unë të ndoshta sepse dim që djali fshihet tek detajet. Experience has told us that e përvoja na ka treguar for the smaller and the weaker se për më të veçlit e më të dobët are never rregullat nuk janë asnjëherë mjaftueshëm të respektuara, ndërkohë që për të mdhenjtë e për të pasurit ka gjithmonë një rrugë.